Marrëdhënia mes Sashës dhe kushtrimit brenda shtëpisë së Big Brother Kosova duket se po kalon një nga fazat më të vështira, duke i lënë banorët dhe publikun me më shumë pikpyetje se sa përgjigje. Dyshja, që dikur shihej më afër dhe më e bashkuar, tani shfaqet gjithnjë e më e distancuar, si emocionalisht ashtu edhe fizikisht. Prej disa ditësh, Sasha dhe kushtrimi janë më shumë të ndarë se sa të bashkuar. Ata flen veç e veç, në krevate të ndryshme, një detaj që nuk ka kaluar pa u vënë re nga banorët e tjerë dhe nga shikuesit. Ky distancim fizik duket se pasqyron edhe ftojen emocionale mes tyre, e cila ndihet në çdo ndërveprim, apo më saktë, në mungesën e tij. Ajo që e bën situatën edhe më të tensionuar është fakti se, edhe pse flasin pak ose as pak, Sasha dhe kushtrimi vazhdimisht të shikojnë njëri tjetrin me sy, me vështrime që flasin më shumë se fjalët. Janë shikime të ngarkuara me ndjenja të pashprehura, keqkuptime dhe ndoshta pendes, duke krijuar një atmosferë të rëndë në hapësirat e përbashkëta të shtëpisë. Banorët e tjerë kanë vënë re këtë ndryshim drastik dhe kanë nisur ta komentojnë hapur. Disa mendojnë se mes tyre ka pasur një debat të pasgjidhur, të tjerë besojnë se loja dhe presioni i vazhdueshëm kanë ndikuar në marrëdhënien e tyre. Ka edhe nga ata që e shohin këtë distancim si një strategji, një mënyrë për të mos u ekspozuar emocionalisht përballë kamerave. Nga ana tjetër, as Sasha dhe as kushtrimi nuk kanë dhënë një sqarim të qartë për këtë ftoje. Heshtja e tyre vetëm sa i shton mister situatës dhe e bën edhe më të ndjeshme çdo moment kur ata ndodhen në të njëjtin ambient. Një përshëndetje e munguar, një bisedë e ndërprerë apo një vështrim i gjatë janë bërë pjesë e përditshmërisë së tyre. Ky episod tregon edhe një herë se Big Brother Kosova nuk është vetëm një lojë strategjish dhe nominimesh, por edhe një arenë emocionesh, ku marrëdhëniet testohen në maksimum. Distancimi mes Sashës dhe kushtrimit është një shembull i qartë se si presioni i izolimit,